këtu filloi edhe Çereku i katërt, edhe një pyetje cilat ishin statistikat e Çerekut të tretë Andin. Sami Shartovici me 21 pikë dhe Alban Veseli si lojtari i gjashtë me 15 pikë, kurse te ekipa e Prishtinës Dardan Berisha 21 pikë dhe Jordan Olds me 13. 24 pikë tani ka Dardan Berisha sepse ka 4 treshe. Samir Shaptahu në anën tjetër për treshe nuk ja del. Berisha edhe njerë Berisha për treshe për këtë herë. Pa shënuar Shaptahu 66-62. Veseli, Shima për treshe. Shima për treshe. 9 pikë shënon Shima, 69-62. Jemi në Çerekun e 4. Kur të përcaktohet fituesi ndërmjet 5 dhe si kalpishin natyrisht mund të ndodhë shkohet edhe në vazhdim. Dhe tani Berisha shënon pikë të reja, 26 pikë të Dardan Berishës. I pa përmbajshëm edhe në takimin e sonte Dardan Berisha. Moçnik Shima në mesin e dy vetave dhe reagon kapiteni Edmond Azemi me sportivitet duke ngritur dorën për të treguar dhe për të tumir atë që tha gjyqtari kryesor Faton Kurshumliu. 69-64. Nën engthe, nën ethe, nën angthe të gjithë duke e pritur finishin e ndeshjes. Gerti Shima shënon pikën e tij të 10. Dhe këtu mbetet tash për tash Shima 70-64, vetëm 6 pikë përpara Peja. Shohim se si do të kundërpërgjigjet skuadra e Sigar Prishtinës. Hulls, Dardan Berisha duhet pa mundësot për gjuajtur, sepse gjithmonë sa herë gjuan. Ai është para treshës, tani ka boi Edmond Azemi. Ka boi Edmond Azemi. Shikojni sa sportist që është kapiteni i Sigal Prishtinës. 70-64. Samir Shaptahu. Topi prap për ekipin e Pejës. Moçnik. Moçnik për treshe. Dhe nuk ka treshe, nuk ka pik. Dardan Berisha, Moçnik dhe shkohet me personale. E vetë mja mënyrë është kjo për të ndaluar Dardan Berisha. 70-64. Edmond Azemi. Tani ndërhyrje me Gi dhe pikat i e 4. Pika e 4 të me Gi 70-66. Nën heshtje, nën vëzhgim të rrept të gjithë sytë në palestër për të kuptuar çdo lëvizje. Dhe gaboi, në fakt nuk ja doli Shima. Edmond Azemi, Dardan Berisha. I sigurt Dardan Berisha. Pika ti e 28. 28 pikë ka shënuar Dardan Berisha. Vetëm 2 pikë para Peja. Tani ndrim tek skuadra pejane. Del Shima, inkuadrohet Teo Simović. Del Ardit Beqiri, rikthehet Drilon Hajrizi, i cili ka 4 personale, por do të vazhdoj si luajtur sepse janë çastet vendimtare për njërin apo për skuadrën tjetër për të krijuar kapital dhe për të pritur në qetësi finishin. Alban Veseli shënon edhe treshën e 4 të tij. 73-68, me kësi soje dënon hë për hë Sigal Prishtinën.
Pavçiç dhe tani shojmë kush do të jetë ai që do të ndeshkohet me personale. Dhe është Drilon Hajrizi. Po çfarë bëri këtu Drilon Hajrizi? Faton kur Shumliu ndeshkon me personalin e pestë Drilon Hajrizi. Handicap i madh për skuadrën pejane. Duhet ruajtur gjak ftofsin. Dhe tani pritet e inkuadrohet në lojë Pulko për ta kompletuar peshën tek skuadra e Pejës. Në vijën e gjujtjes të lira Edin Pavçiç. Pika ti e katërt. Dhe të dy herat basketbolisti i Sigal Prishtinës Isak për pikën e tij të pestë dhe në kosh dalim 73-70. Moçnik dhe Berisha i sigur të Sloveni. Pika ti e 7. Nuk ka pik për tani Alban Veseli. Ndeshkohet me personale. Bie për qëndrimi edhe tek gjyqtarët sepse jemi në çerekun e 4. Loja shpejt. I saktë Edin Pavçiç. Pika ti e 6. Të dy herat i saktë Pavçiç 75-72. Mbetet distanca prej 3 pikve në favor të PS Moçnik. Teo Simović dhe Mazreku. Mazreku me i sukseshëm. Por tani Me gjithate Edmond Azemi i shdervjelt para Alban Veselit, qëri duke së është i lënduar. Por do të shojmë sa do të mund të vazhdoj ndeshin apo jo. Rëshqiti për pagës dhe nuk ishte në gjendje të përbaloj departimin e suksesëm të kapitenit të Sigal Prishtinës Edmond Azemin. Ky ishte momenti pra kur thash rëshqiti Alban Veseli dhe në anën tjetër e patë se si shënoi Edmond Azemi pikën e tij të 13. Pulko. Moçnik për treshe. Nuk ka pik Dardan Berisha mer topin. Gjithni Berisha. Dhe me fatishin pejanët në këto momente që dështoj pejanë i tyre që luan tek Prishtina Dardan Berisha. Mbetet një pike përsi për skuadrën e Pejës. Dhe në 5 minuta 20 sekonda Samir Shepta humjesht trisht të këshënoj. 23 pika shënuar Samir Shaptahu. Me krahun tjetër 28 Dardan Berisha. Bulls. Tani duhet ruajtur Dardani. Por Dardani në feshtirë është taruan çdo kush. Edmond Azemi dhe shënimi i tij. Just më të pikë ka shënuar Edmond Azemi. 77-76. Moçnik. Pulko. Dardan Berisha ndeshkohet me personale. Është e dyta e tij. Janë edhe 4 minuta 41 sekonda për të përfunduar dramën e pej ndërmjet Pejës dhe Sigal Prishtinës. Ndrim tek
Sigal Prishtina në vend të Hulls, rikthehet Mekaj. Veseli, Pulko, Moçnik. Kështu e thrasin edhe Slovent Moçnik e jo Moçnik, por si do të qoftë tani Teo Simović shënon dhe do të jetë në vijën e gjujtjeve të tjera. Tet pika shënuar Simović mas rekun të shkote personalin e dytë. Këtë cilësi, këtë rivalitet Kosovës mund t'ja dhrojnë vetëm Peja e Sigal Prishtina. Një minut pushimi ka kërkuar kryetreneri kryeqytetas Sabit Haxhiq. Jemi rikthyer, janë edhe 4 minuta 29 sekonda loj për të marrë vesh se do të shënoj fitore Peja, që është në përsi për i 3 pikve, apo do të rikthehet Sigal Prishtina, cila për gjithë kohën la kundërshtarin të avancoj në mbjyshqe në fund të përmbledhë forcat dhe eventualisht rëbej fitoren. Theksojmë të ndërrua shikusin në ndeshin e parë. Sigal Prishtina pati mundër Pejen me rezultat 87-66 me 21 pikë dallime. Mbrëm këtu fituan Prizrenesit Besa Bashkimi 69-83, ndërkohë zhvillohen edhe dy ndeshje Vllaznimi Trepça dhe Kastrioti Golden Eagle Ylli. Ky është Teo Simović në vijën e gjujtjeve të tjera. Pika e tij e 9. Pika e tij e 9. Për dalë tani 4 pikë përpara skuadra e Pejës. Mekaj i ruajtur gjithkohën Dardan Berisha nga Moçnik. Tani në mbrojtje skuadra e Pejës e përmbledhur, sepse e di nga vije rreziku, e di nga vije rreziku, prandaj në mbrojtje duhet luajtur pa kompromis, me vetmëim të pashoq në mënyrë që të ndal Sigal Prishtinën. Në ndeshjen e ardhshme Trepça e pret Pejën, kurse Sigal Prishtina e pret ekipin tjetër nga Peja Besën. Azemi. Janë edhe 12 sekonda që i takojnë sulmit të Sigal Prishtinës, se dëmënda Azemi, Dardan Berisha. Nuk duhet lejuar të marrë topin, për ndryshe është problem. Mazreku dhe rëmben topin Alban Veseli. Rëmben topin Alban Veseli. Moçnik. Tani dëgjohen thirrjet Peja Peja për të motivuar. Pulko nuk ka pik. Nuk ka pik dhe tani mund të kundërpërgjigjet Prishtina. Presin të gjithë ta bëjnë këtë Dardan Berisha, njëriu që merë përgjësin mëse letit të kë skuadra kryqytetase. Mazreku me gjithate shënon. 11 pikë ka shënuar Mazreku, ish basketbolist edhe i Pejës, por më shumë vuajti nga lendimet se sa që luajti dhe u rikthye prapë në kryeqytet. Veseli, Moçnik, Teo Simović, e humb topin Teo Simović, dhe tani në mundësi të mëdha skuadra Sigal Prishtinës për të barazuar rezultatin. 80-78. Mekaj, Berisha, Serish Mekaj, Berisha, edhe nuk ja doli të shënoj Berisha nga pozita shumë e vështirë, dhe këto duar trokitje shkojnë në motivim të skuadrës Pejane, sepse kanë mbetur edhe 2 minuta 39 sekonda. Vetëm 2 pikë për para është ekipi i Pejës. Shaptahu dhe Edmond Azemi dikur bashkë tek Prishtina.
Pulko. Pulko dhe shënimi i tij. Pika e 11 e Pulkos, 3-3 e ka. 82 në 78. Edhe 2 minuta loj. Tani Samir Shaptaun të shkohet në personalin e tretë. Tani Samir Shaptaun të shkohet në personalin e tretë. Dhe gjyqtari e thret Teo Simovicin, që kishte një përplasje, kishte një duel verbal me Mekajn. Dhe kjo është Gjelal Mumini, i cili e sugjeron se ai mund të dalë para lojës, dhe për gjithë kohën ka një përplasje, ka një përplasje edhe me Mazreku sidomos. Hulls, Mazreku, Berisha, Dardan Berisha që kojnë i dy vete e ruajnë. Dhe tani Teo Simovic ndeshkohet me personale. Është e katërta e tij. Është e katërta e tij dhe 1 minutë 52 sekonda. Gerti Shima kthehet në lojë. Luan me shumë nervozizëm Teo Simovic. Prandaj edhe merr kritikat e ashpra nga Boris Kurtovic me shumë të drejtë. Mjeshtri i madh Dardan Berisha shënon pikën e tij të 29. 16 me 20 është rezultati në çerekun e tretë. Kjo është pika e 30 e Dardanit. 82 me 80. 82 me 80. Çka do të ngjaj në këto 1 minutë 50 sekonda lojë? Kërkojmë vëmendjen tuaj të nderuar shikues. Çastet e fundit. Këtu janë në pytje nervat, përqendrimi, saktësia, por edhe fati që këtë herë nuk i punoi Samir Shaptaut, prandaj Boris Kurtovic me shumë të drejtë kërkon 1 minutë të pushimi, në momentin kur kanë betur edhe 1 minutë 36 sekonda dhe rezultati është 82 me 80. Vetëm edhe 1 minutë 36 sekonda për ta kuptuar se do të jetë peja fituese e kësaj ndeshje, që për gjithë kohën ishte në hapësi apo në fundin e çastet vendimtare do ta përmbysh rezultatin si Sigal Prishtina. 82 me 80, topi është të mirë të basketbolistëve të Sigal Prishtinës. Hulls, Dardan Berisha. Berisha Moçnik. Moçnik ndeshkohet me personale. Është e treta e tij. Shumë vështirë për ta ruajtur Dardan Berishën. Këtë e dinë të gjithë këtu në pej. Dhe ja mundësia për të barazuar rezultatin. Berisha i cili ka shënuar 30 pikë. 100% nga vija gjytjeve të lira, 5x5 i sakt. 31 pikë. 32 pikë të Dardan Berishës e barazojnë rezultatin në 82 me 82. 1 minutë 20 sekonda loj. Shima dhe me gji por e humb topin Dardani, përsëri e rëmben dhe tani Alban Veseli ndëshkohet me personale. Pas më parë se këtu është janë në pyetje edhe nervat, përqendrimi, disiplina, por natyrisht edhe fati. Dhe gjithçka sikur përzihet në këto minuta të fundit, në këto çaste të fundit, për të ngritur edhe adrenalinën e tifozërisë, por edhe të basketbolistëve, ne vjen gjyqtëve të lira Dardan Berisha. 82 me 82. 33 pikë ka shënuar Berisha. 33 pikë ka shënuar Berisha, ka 4 treshe. Lojtar fascinant. Oh ja. Edhe pika e tij e 34. 34 pikë Pjota Dardan Berisha, është pritur kjo
por nuk munden pe janë të arë Walesit duhet. 82 me 84 tani, 2 pik për para skuadra e Prishtines. E treshe, treshe e Samir Shaptahu. Treshe e 4 të Samir Shaptahu, 26 pik të ti, 82. Rezultati në tabel duhet ndryshoj 85 me 84. 85 me 84, 54 sekunda loj. Dëmdhjet sekunda duhet. Apo konsulta e gjyqtarëve Kushëmbiu dhe Mumini. Po pra, me gjithat e 24 sekunda duhet njësën nga fundi. Azeni, Huls, Berisha, edhe 10 sekunda, Berisha, edhe shënimi ti, Berisha apo Meki. Berisha shënoi pik të reja, 36 pik të Dardanit. Shumë vështirë për të përcjellur edhe ne se si shënon pikët Dardan Berisha. 85 me 86, 33 sekonda loj. Një treshe tani duhet pejes. Shaptahu, Moçnik, janë edhe 10 sekonda Pulko, 8 sekonda Veseli. Ndalohet Veseli në anën tjetër. Samir Shaptahu ka mbetur i lënduar. Duhet t'i ofrohet ndihma Samir Shaptahu. Reagimet nuk janë të mira, është lënduar duket. Shka ka mundur t'i ndodhe Samir Shaptahu, t'a ja humbi topin Rashiti paksa, por duket se janë problemet e tjera. Ky është momenti kur bie Shaptahu dhe tani reagimet nuk janë të mira, por duhet qetësohet Samir Shaptahu që të vijë në vete dhe të përfundojnë edhe këto 18 sekonda loj sa kanë betur. Shaptahu përjepet ndihma, përjepet edhe për kraje rrëth 2500 shikuzve. Janë momentet kur sportistet në këto mënyra mund të pësojnë edhe më keqë. Por është me fatë edhe Samiri, dhe jemi me fatë që të gjithë, që nuk kanë dodhur me e keqa dhe ai po e merë vetën. Dhe reagimet, me gjitha të ishin të shpeta për ta, për të dhënë ndihme në parë, sepse nësa po kuptoj nga këtu, duke që ati për një qasti i ku gjuha. Duke që ka pasur problem me gjuhë Samir Shaptahu, por tani, nga reagimet që po i sho, duke se gjithçka është në rregull dhe se ai mund të rikuperohet. Nëse nuk mund të vazhdojë të luajë për këto 18 sekonda, sigurisht atëherë do të jetë i aftë për ndeshjet e ardhshme. Ikona, do të thoja, e basketbollit që janë Samir Shaptahu. Apsuar të rënditit jashtë zakonshme Shaptahu pra. Mirë po e shojmë tani është në gjendje që të rehabilitohet nga dalë dhe t'i shpetoj më të keqës. Po thuj se askush nuk e kishte të fokusuar atë që u rrëzua Shaptahu.
por tani që të gjithë të shqetësuar, të zemruar, janë duke e përcjellur gjendjen e tij, por ajo që pam nga kamera e radio televizionit 21 më parë është jashtë rrezikut dhe ky është fati më i madh. Shikojeni, pra këtu ishte momenti kur Edin Babçiç rrezon shaptahun dhe ai për një herë shkapet për kokë, po e sheni. Dhe tani shohim se e shohim të këndelur paksa Samir Shaptahun, i cili këtë herë është me fat. Po themi që ishme toj më të keqe, sepse si që than i kja gjuhës para që të rrezikun më të madh për jetë të një njeriu. Është edhe mjeku kujdestar i ekipit Pejan, është edhe fizioterapeuti. Mazlum Jevriqi është edhe Bezim Devolli, mjek, që të dytë duke dhe ndihmën Samir Shaptahut, që ai tek ndelët dhe të vazhdoj kurimin e ti. Vetë mohues, jo vetëm në këtë ndeshje, por edhe në ndeshje dhe tjera, e shojmë Samir Shaptahu, i pakursyshëm, i pazëvëndsushëm, dhe peja si kur e ka shumë të vështirë të imaginoj lojen pa te, sepse sigur gjithë shka thuret në përmjet këti virtuozi të jashtë zakonshëm të basketbolit. Dhe këj bashkë me Dardan Berishin pa dyshim se bëjnë një dyshe që nuk ka shoq as në rajon. Samir Shaptahu, largohet nga fusha, jashtë rrezikut për gjithçka, dhe tani kanë mbetur të zhvillohen edhe 18 sekonda. Rezultati është 85-86. Atërishtë duhet të pushoj Shaptahu, sigurisht do të ketë edhe ndonjë kontroll mjekësor në spitalin e Pejës për të pushuar, për të rikuperuar dhe për të rikthyer prapë në basketbolin e Kosovës, përkatësisht në basketbolin Pejan. 18 sekonda, 85-86 është rezultati. 85-86 është rezultati. Një pik për parësi për skuadrën e Sigal Prishtinës, topi në pronësi të basketbolistëve të Pejës. Topi në pronësi të basketbolistëve të Pejës. Janë qastet e fundit të ndërrua shikus. Jemi edhe para emisionit Klik, që padme dyshje se sonte është i pasur për gjitha rrethanat që u zhvilluan në politikën e Kosovës. Por në anën tjetër të përfundojmë me këto 18 sekonda sa kanë mbetur për të zhvilluar në palestrën e sporteve Karagaci këtu në Pej. Alban Veseli në vijën e gjujtjeve tira, kur ajohet kjo djalosh 24 vjeqar, ka shënuar 4 treshe, gjithsejt ka shënuar 18 pikë, por rekordistik si takimi është Dardan Berisha me 36 pikë. Në anën tjetër, Samir Shaptahu veçohet tek Peja me 26. Alban Veseli. Barazon rezultatin. 86-86, 20-26 është rezultatin e qerekun e 4.
Të dy radhët e suksesën Veseli, të dy radhët e suksesën Veseli. Dhe një minut pushimi ka kërkuar krye treneri si Kalprishtin e Sabit Haxhiq. Tani kur janë vetëm 18 sekonda dhe një pikë për parësi skuadra e PES. Do të qëndrojmë në palestër të ndërruar shikus nëse është e mundshme. Të kuptojmë se çfarë sugjerojnë në këto qaste të fundit të dy krye trenerët, edhe Boris Kurtovic edhe Sabit Haxhiq. Që të dyja këto skuadra, pra edhe PEA, edhe në anën tjetër si Kalprishtina, i humben takimet në Ligën Ballkanike pikrisht në qastet e fundit, atëherë kur u duhej më shumë ti për qëndrimi. Vendimtare që është ai njëri që merr përgjegjësinë. Por tani shohim se cili prej tyre do të merr këtë pozicion, do të jetë Moçnik apo do të jetë Fulko. Dardan Berisha sigurisht do të jetë tek Sigal Prishtina. 87 me 86. Një lojë e mirë, do të thoja një lojë e fortë. Në pjesën e parë 92 pikë. Dhe tani Muhamet Hasani për herë të parë paraqitet sonte tek Sigal Prishtina. Hulls 15 sekonda. Hulls Berisha 5 sekonda, duhet lirot. Hasani për treshe. Dhe fiton Peja. Dhe fiton Peja. Qfar drame në Pej, qfar drame pa par në Pej. 87 me 86. Qfar drame në Pej pa par. 87 me 86, Hasani nuk qëlloj për treshe, ishtë dhe risku i Prishtinasve që me këtë basketbolist të jetë shansi i fundit, nuk ja doli dhe ja gëzimi pa përshkryshëm në palestrën e sporteve Karagaci këtu në Pej. Për gjithë kohën skuadra Pejës ishte në e përsi, vetë të thëja me merit shënoj fitoren takimin e sonte. Duke ju kujtuar të nderuar shikues se në ndeshjen e parë Sigal Prishtina pati mundur PR me 21 pikë përparësi, 87 me 66, por tani vinë barazohen dhe që të dyja këto skuadra kanë tani nga 17 pikë në kryet e tabeles se etet se Superligës e Kosovës në basketbol. Duke ju uruar natë të mirë, të nderuar shikues, me kaq po e përfundojmë transmetimin e drejtë për drejtë nga palestra e sporteve Karagaci në Pej, duke theksuar se tani Samir Shaptahu bartet si hero i një mende. Dhe këtë e ka merituar me vaj, me lëtë në sy i përcjell edhe ky fitore në madhe të Pejës. Të nderuar shikues, edhe njëherë mirupafshim.